Futbollistët e Vllaznisë kanë qenë të parë që kanë shënuar dhe fitore në stadiumin e ri Arena Kombëtare, ata kanë qenë të parë që kanë prekur fushën e këtij ambienti sportiv, teksa kanë mundur 2-0 Polonin në ndeshjen e radhës për kampionat. Dy golet e fitores janë shënuar nga Bajraktari dhe Lufo në minutat e fundit të takimit dhe padyshim që fitore në një ambient të tillë merr dhe më shumë vlerë, këtë që kanë veçuar në pronësimet e tyre dhe disa prej protagonistëve të ekipit shkodran. Kjo javë për ekipin tonë kanë qenë javë jashtëzakonisht e kërkuame, me ndeshje në kampionat, me ndeshje të kombëtare, sepse shumica këtyre vajzave luajnë para dy ditësh me kombëtar, ishte sakrificë këtyre vajzave që bën këtë ndeshje sot, e këtë ndeshje ndoshta ishim detyruar me bën për hir të këtij ambientit, për hir të stadiumit, prandaj këto vajza sot dhanë gjithçka dhe morën atë që meritojnë fushën lojës. Na e kishim vlerësuar ndeshjen shumë, megjithëse vajzat vishin nga ndeshja kombëtare pak të lodhura, por gjithsesi ato dhanë gjithçka në fushën e lojës dhe rezultati dihet më atësh që kishim shumë raste, mund të shënuashim gola më tepër, por ndalme këtë rezultat jena kënaqur. Një privilegj shumë i madh për mua të pas parasysh se stadioni i ri dhe do vazhdojnë të jenë ndeshje shumë dhaja dhe shumë të rëndësishme këtu. Është një nder gjithashtu për federatës që na ka mundësuar organizimin e ndeshjes femnave këtu dhe për golin gjithashtu jam shumë e lumtur. E rëndësishme është që i gjithë ekipi dha më të mirën dhe unë dhash më të mirën dhe nuk ka rëndësi se ku shënoj. E rëndësishme është që ekipi arriti te fitoria, bëmi lëm shumë të mirë, e dominuam si pjesën e parë dhe pjesën e dytë, pavarësisht se në pjesën e parë më mungoi goli dhe në pjesën e dytë arritëm ta gjenim golin dhe ta fitonim këtë ndeshje. Me fitoren e djeshme, Vllaznia tashmë kryeson vetëm renditjen e kampionatit dhe ecën e sigurt drejt titullit të 7 kampion Rallazi. Sa kaq vajtë ku që blu tashmë kanë hyrë në historisë të parë që luajtën, shënuan dhe fituan në stadiumin e ri kombëtar të Shqipërisë.